Mes entuziazmit u zhvilluan në qytetin e Rubikut Kupa Suleiman Demollari, një aktivitet interesant për të inspiruar brezin e ri dhe për t'ju dhënë një shembull se çfarë drejtimi duhet të ndjekin për të përqafuar suksesin. Prezenca e lojtarëve të rinj ishte e konsiderueshme, ndërsa nuk munguan as personalitete të futbollit shqiptar. Demollari nuk e fsheu kënaqësinë për këtë vlerësim, ndërsa u shpreh se disa të rinj i lanë mbresa. Vërtet ndihemi privilegjuar. I falenderoj të gjithë, edhe nga organizatorët, edhe nga njerëzit, nga gjithë publiku. Ka edhe çuna interesant, themi. Edhe do japim edhe një kupë si lojtari më i mirë. Ishte atë që e pash, një numri 8, emrin Ledja. Talentin e Demollarit, sjelljen e Demollarit si futbollist, si njeri, të përcjellet, ai talent të përcjellet edhe në këta zona që janë shumë futbolldash. Pra, unë them, duhet të jenë sa më të shpeshta. Është shumë mirë që këtu lajmërova që janë bërë disa aktivitete të tilla, shikova me të vërtet një ambient sportiv shumë mirë, shikova këta elemente shumë të mirë të kalamajt këtu në Rubik. Unë quam Ledion Legisi, vi nga qyteti Rubikut. Jam shumë i kënaqur që përfaqësoj këtë mirëdit edhe faleminderit për ju. Suleiman Demollari meriton edhe më shumë. Për mua është legjenda e futbollit shqiptar, një njeri që ka lënë gjurmë edhe në Rumani. Unë kam pas rastin shkojmë Bukuresht me Sulën, atje e parë çfarë vlerësimi kishte ky njeri në Rumani. Brezili do të mori shembull prej Suleiman Demollarit, ndjekin rrugët e tij. Ka shumë figura për të respektuar këtu në Shqipëri. Kemi respektuar figura nga djepi i futbollit Kavaja, legjenda Partizani, nga ekipi Tiranës, edhe Dinamon, kemi edhe klubin e Vllaznis. Si indicie ka qenë për të motivuar edhe brezat e rinj për të ngjasu këtyre legjendave në të ardhmen e tyre. Suleiman Demollari ka fituar gjithçka në karrierën e tij si futbollist, fillimisht në Shqipëri me Dinamon dhe më pas në Rumani me Dinamon e Bukureshtit, duke qenë një nga lojtarët e huaj më të vlerësuar në këtë shtet.